Nëse do t'ju merrte një këshill në kohë. Ka diçka që mund të kishte shkuar ndryshe në rrugtimin e tij në mënyrë që ai sot është në arrest shtëpie, flet nga kati i teti banesës së tij, kundërshtarët e tij janë atë mojnë për këtë mbështetësit e tij shkojnë aty, ka dhe mbështetës të shtur që shkojnë aty po janë me zotin Berisha. Një këshill që mund ta kishte shmangur këtë gjë. Ai është një figurë që mua më erdhi keq për atë që ndodhi dhe kemi diskutuar bashkë edhe në kontekste të tjera. Jo vetëm për Partinë Demokratike, po edhe për Shqipërinë. Sepse bëhet fjala për një ish kryeministër, një ish president, dhe unë s'do kisha dashur kurrë që ta shikoja në këto kushte. Këshilla që unë mund t'i kisha dhënë, nëse do më kishte pyetur në fakt, sepse kam ruajtur në distancë një aq sa mund të ruhet normalitet në këtë marrëdhënie, një normalitet, do kishte qenë që të mos sfidoheshin institucionet. Sepse në qoftë se do ishte ndjekur rruga institucionale, u mendoj që shumë gjëra do ishin ndryshe sot. I kam bërë thirrje disa herë që në distancë gjithmonë, që nuk e kemi betejën me drejtësinë, që ne duhet të përdorim institucionet, që sigurisht secili do bëj politikën e vet në mënyrën e vet, por Partia Demokratike duhet dilte mbi këtë. E kuptoj. Dhe kjo besoj që është një këshillë e imja.